Ideja për hapjen e biznesit tonë, hamburger lërek, ka lind nga vllau, Muhamet Sadriu. E bën të veçantë se është recept e veçantë që s'ka ndrruar që 30 vite. Njëherë mjafton me orë, me hongër një hamburger dhe ai tani bëhet klient i rregullt. Në vitin 1995 i ka lind ideja që ta hap biznesin e vet. Vllau im ka pas shoqëni të madhe dhe atë shoqëni kur ata kanë kryer neja, ata janë ardhur në hamburger, të ne, në lokal, edhe janë ushqyer me produktin tonë. E bën të veçantë se është recept e veçantë që s'ka ndrruar që 30 vite. Shija është e njëjtë, arsyeja pse ne kemi marrë shijen e njëjtë dhe s'kemi desht me bën ndryshime është që me vazhdu biznesi familjar me vite, me trashëgu edhe fëmijët e vllaut, fëmijët e dy vllaznive të mi dhe fëmijët e mi. Ka klient, duke fillu prej Parlamentit Kosovës që sot a ditë ka pas. Kemi pas kërkesë për shembull për thyrje të rekorde që të ne e mon numër një është një mështeri i cili i ka hongër 11 hamburgera. Kanë orë tjerë, 7, 8, e kanë qu dhe që aty, 5, 6 edhe nuk kanë mujtë atimi aty. A keni si sfit kështu? Jo, ai ka pas qëtë. Edhe me provu vetën, deri 11 hamburgera i ka hongër tani. Nuk po ka njerëz të vullnetit të mirë, se që dojnë bashkëpunim. Këtë lami duhet bashkëpunim, nëse hap lokale zinxhir tjera, do të me pas bashkëpunim të mirë, sinqeritet dhe besueshmëri, cilat po mungojnë në kohë të sotit. Njëherë mjafton me orë, me hongër një hamburger dhe ai tani bëhet klient i rregullt.